الحمد لله الذي خلق الخلق وقدر الأقدار، نحمده ونستعينه ونستهديه، ونصلي ونسلم على أشرف الرسل وأكرم الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بالإحسان إلى يوم الدين. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. الله جل شانه وجل جلاله وفالندرم. الله هو شكريوسي إجدو جيه إكزيستون. الله هو شاي إتسيلي تساكتون سچوار دو تندول، كور دو تندول، دسي دو تندول. باچه دا بكيمه تا اللهوت چوفشن بي محمدين صلى الله عليه وسلم پیغمبرين فوندت dhe vullin e pejgamberis, me të cilin Allahu e përmbylli shpalljen dhe kontaktin mes qiellit dhe tokës, mes Allahut dhe krijesave të tij. Të nderuar vëllezër, këto ditë po ballafaqohemi me lajme të shumta për vdekje të njerëzve. Ajo që besimtari e merr si mësim është që duhet të bëhet gati për atë ditë të largimit nga kjo dunja. Për atë ditë kur do të ballafaqohet me melekun e vdekjes, dhe për atë ditë kur do të vendoset në varë dhe do të fillon ahireti i tij. Të nderuar vëllezër, Allahu xhalla shanuhu wa xhalla jalaluhu në Kur'anin famullar thot: "Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allahu është ai i cili e krijoi vdekjen dhe jetën që t'ju sprovon se kush do të vepron në mënyrë më të mirë. Prandaj, se cilin nga ne, çdo ditë, duhet t'a pyes vetveten, çfar kam shënuar une në librin e veprave të mija? Si janë dhe kush janë dëshmitarët që do të dëshmojnë për mua në ditën e gjykimit? Sepse, Allahu subhanahu wa ta'ala, në ditën e llogaridhënies, do të merë dëshmitar për ato që e kemi bënë në këtë botë. Mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala si dëshmitar, dhe mjafton libri veprave tona si dëshmitar dhe si dëshmi. Por Allahu subhanahu wa ta'ala, i cili thot se nuk ka padrejtësi sot në atë ditë, ka caktuar që për neve të dëshmojnë, ose kundër neve të dëshmojnë disa dëshmitar. Kush janë këta dëshmitar, do t'i njohim sot në këtë hutbe. Por hutbe do t'a filloj me ajetin ku Allahu gjeleshanuhu thot: "Wa nufikha fi s-sur", dhe të frihet në sur. "Fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun", dhe kur do të shihni njerëzit se duke shpejtojnë tek Zoti i tyre, dalin nga varet e tyre. Allahu thot: "Fal yawma la tudhlamu nafsun", sot askujt nuk do t'i bëhet padrejtësi. "Wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun", dhe nuk do ta merrni shpërblimin ose dënimin për post për ata që e keni vepruar. Po ashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu Allahu laysa bainahu wa bainahu tarjuman", çdo njeri nga ju do të del para Allahu subhanahu wa taala dhe me të do të flet Allahu Zoti i gjithësisë dhe nuk do të ketë përkthyes. Fejera bejne edhejhi wa la jera illa nar, dhe të shikon para vetë vetës i ti dhe të shetë vetëm zjarë. Wa jera ejmen e minhu wa la jera illa ma kaddem, dhe të shikon nga anë e djath dhe dhe të shetë vetëm atë që e ka vepruar. Po ashtë të shikon nga anë e majt dhe të shetë vetëm atë që e ka vepruar. Pra ndaj pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem në fund të këti hadithi në thotë: "Fatta kunnara walau bi shiqqi tamra", prandaj ruajeni, mbrojeni vetveten nga zjarri i xhehenemit, qoftë edhe me një gjysmë hurme që ta jepni për hir të Allahut si sadaka. Prandaj Allahu subhanahu wa taala në Kur'an në shumë vende e përmend ditën e gjykimit.
Një prej tyre është ajeti ku Allahu thot inna ilejna ijabehum thumme inna alejna hisabehum. Me të vërtet ata tek Allahu, tek ne do të kthehen dhe pastaj ne do t'i marim në llogari. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka caktuar se dëshmitar për atë që e kemi vepruar të jetë toka, në të cilën kemi jetuar dhe në të cilën na ka vendosë Allahu të jetojmë për një kohë të caktuar. Jo me të hadithu akhbaraha, në atë ditë kur toka do t'i tregon lajmet e saj. Ebu Hurejre radiallahu anhu thot, ka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, a e dini se cilët janë lajmet e tokës që jo t'i tregon në ditën e gjykimit? Tha, ato janë vepra që i kanë bërë. Çdo rob dhe çdo robreshe Allahut që e ka bërë në tokë, ka me dëshmu toka dhe ka me tregu. Nuk ka padrejtësi në atë ditë. Prandaj, të kemi kujdes mbi këtë tokë në të cilën Allahu na ka vendosur si me këmbës dhe të cilën na e ka lehtësuar që të jetojmë prej saj, se çfarë vepra bëjmë. Sepse ajo do të dëshmon në ditën e gjykimit. Po ashtu prej dëshmive, është dëshmia e duarve, këmbëve dhe pjesëve të trupit, që Allahu subhanahu wa ta'ala do të amundson që të flasin në ditën e gjykimit dhe do të dëshmojnë për atë që e kemi bërë. Allahu thot në Kur'an, el jo me nehti mu ala e fuahihim, sot i vullosim gojët e tyre, vë të kellimu na e idihim dhe do të flasin duart e tyre, vë të shhedu argjuluhum dhe do të dëshmojnë këmbët e tyre, bima kanu i eksibun, qëfar kam fituar në këtë dunja? Njeriu në këtë dunja e fiton gjenetin me veprat e mira, po ashtu ka mundësi si pasoje vepra e të ti të dënohet, sepse ka bërë atë që nuk është razi Allahu Gjeleshanu e Gjele Gjelalu. Në atë dit, njerëzit do t'ju drejtohen likurave të tyre që të dëshmojnë dhe të thonë, wa kalu li gjuludihim, li me shahidtu ma lejna. Njeriu do t'ju drejtohet likurës e ti, do t'ju thotë, se dëshmove kundër meje? Pse u bone shahid kundër meje? Ato të thonë, kalu entakan Allah. Ne e bëri mundshme që të flasim Allahu Gjeleshanuhu, i cili ja bën të mundshme të fletë çdo gjë që ka krijuar. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Allahu është ai pari që ju ka krijuar. Wa ilayhi turja'un, dhe te Allahu do të ktheheni. Po ashtu në një hadith të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, Allahu do t'i drejtohet robit në ditën e gjykimit. Do t'i thotë, sot do të dëshmojë një dëshmitar për ty ose kundër teje. Njeriu do të mbetet i habitur, kush është ai që ka me dëshmu kundër meje? Atëherë Allahu Gjeleshanu do t'ju thot duarve, këmbëve dhe pjesëve të trupit të flasin edhe do të dëshmojnë ose në favor të njeriut ose kundër ti. Po ashtu, në një dit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam buzqeshi dhe e pyetën, o i dërguari Allahut, pse po buzqesh? Tha, po buzqeshi sepse mu kujtua dita kur robi do të debaton, do të bisedon me Zotin e ti. Dhe do t'i thot robi, njeriu, i cili edhe në atë dit, ja jep vetë vetës drejten, që mu anku dhe me debatu me Allahun Gjeleshanu, ka me thonë, ja Rab, elem të gjirni i minë narë, ka me thonë, o Zot, a nuk e ke ndaluar padrejtsis, dhe a nuk më ke mbrojtu nga padrejtsia? Allahun Gjeleshanu thot, po, të kam mbrojtu nga padrejtsia, nuk ka padrejtsi në këtë dit. Atëherë njeriu ka me thonë, fe inni la u gjizu shahiden aleje illa min nefsi, sot unë nuk lejoj që dikush të dëshmon kundër meje për poshtë vetja ime. Atëherë Allahu Gjeleshanu ja vulos gojen dhe flet koma e ti, flet dora e ti, syri e ti, çdo gjë, çdo pjesë e trupit ka me dëshmua atë që e ka bërë. Atëherë në fund, kur ta sheh se çfarë kanë dëshmuar, njeriu çfarë ka me thonë? Suhkan lakum, suhkan lakum, fa an kunna kuntu nadin. Qofshi larg prej meje, pjesë të trupit, ka me thonë, qofshi ju larg prej meje, unë e për juve jo mundu. Njerëzit nëse i pyetni sot, pse mundoheni për me ushqy këtë trup që e kemi? Madje nuk shikon halal, haram, çka është e lejuar. Madje ana shkalon ato që Allahu na ka urdhru që ti bëjmë ibadetet, duke mendu se ashtu do t'i plëtsoj nevojat e trupit të ti. Ashtu njeriu në atë ditë kam u distancu, sepse këto janë krijuar që të dëshmojnë drejt edhe të tregojnë të vërtetën. Po ashtu prej dëshmive dhe dëshmitarën në ditën e gjykimit është edhe dëshmia e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Allahu në Kur'an thot: "Fa kayfa idha ji'na
min kulli ummetin bi shahid, vë gjina bike ala ha ula i shahida. E si do të jetë dita kur nga çdo popull do të sjellin dëshmitarin e tyre. Dëshmitari ka me qenë pejgamberi, i cili ka me dëshmu se e ka sjell tek ai popull shpallin Allahu subhanahu wa taala. Dhe kur për këtë umet do ta sjell si dëshmitar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ai ka me dëshmu. Disa dietar thonë se dëshmia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka me qenë edhe për shpallin që u ka sjell popullit, edhe për veprat që i kanë bërë njerëzit ata të umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu, prej dëshmitarëve në ditën e gjykimit janë edhe melekët. Ne të gjithë e dimë se Allahu në Kur'an e ka cekur se inna aleikum lahafidhin, bi juve ka dërguar melek që ju ruajnë, kiramen katibin. Shkruas të ndershëm që me nder dhe me besnikri të plot i shënojnë veprat tona. Po ashtu Allahu në Kur'an thotë wa nufikha fi sur, do të fryhet në sur, dhalika al-yawmul wa'id, kjo është dita e premtimit të Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ja'at kullu nafsin ma'aha sa'iqun wa shahid, dhe çdo njeri ka me ardhmë, me veti ka me pas melekun grahës që ka me drejtu drejt tokës së mahsherit, edhe dëshmitarit që ka me dëshmu për veprat që i ka bërë. Po ashtu njerëzit do të dëshmojnë edhe kundër vetes së tyre. Allahu në Kur'an e ka përmend dëshminë e mosbesimtarëve kundër vetes së tyre. Allahu në Kur'an thotë: "Ya ma'ashara al-jinni wal-ins, alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna 'alaykum ayati?" O ju të grumbulluar xhin dhe njerëz, a nuk ju erdhi i dërguar nga dhoi juaj, nga mesi juaj, i cili ju tregon të argumentet e mia, edhe ju paralajmëronte për këtë takim në këtë ditë? Kalu shahidna ala enfusina, jo besimtarë dhe tojnë kemi dëshmuar kundër vetë vetës tënë ton. Wa garret humul hajatu dunja, ata i mashtroj kjo dunja, bukurit e kësaj dunjaje. Wa shahidu ala enfusihim ennehum kanu kafirin, dhe o të dëshmojnë kundër vetë vetës e tyre se ata kanë qenë jo besimtarë. Po ashtu në fund vjen dëshmia e krijuesit ton Allahu subhanahu wa ta'ala, dëshmia më e lartë. Allahu në Kur'an quan ekberu shahada, dëshmia më e madhe. Për këtë Allahu në Kur'an thot kul kefa billahi shahida, thuaj mjafton Allahu si dëshmitar bejni wa bejnekum, mes meje, mes Muhammedit a.s. dhe mes popullit të ti, innehu kane bi ibadihi khabiren besira, Allahu në holsi ka qeni njoftuar me veprat e njerëzve. Po ashtu i ka pa dhe i ka shikuar çdo vepër që e bën njerëzit. Po ashtu për krishterët Allahu në Kur'an thot do t'ju tregon në ditën e gjykimit, wallahu shahidun ala ma ta'malun, Allahu është dëshmitar për atë që ju e veproni. Prandaj të nderuar vëllezër, t'ja kujtojmë vetes këto dëshmi në ditën e gjykimit dhe këta dëshmitar, e ta shohim se ku e kemi pozitën sot në këtë ditë, apo nga kjo pozitë që jemi sot. A jemi përgatitur për atë ditë madhështore, për atë ditë të rëndë ku do të dalim para Allahut subhanahu wa taala, dhe pastaj janë dy rrugë, njëra drejt xhenetit dhe tjetra drejt zjarrit të xhehenemit. Allahu na lutë që të na mëshiron, që të na udhëzon, që të na bën të vetëdijshëm se ato që do ta marrim në ditën e gjykimit është fruti i veprave tona. Të bëhemi gati dhe t'i përgatisim dëshmit dhe dëshmitar që të dëshmojnë në favorin ton dhe jo kundër neve në atë ditë kur do të dalim para Allahu subhanahu wa ta'ala. Barak Allahu li wa lakum fil Qur'ani l-Kerim wa nafa'ani wa iyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri l-Hakim, e kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum in kulli dhanb fa astaghfiruhu innahu huwa al-ghafurur rahim.